nga mosdurimi i represionit të dhunës serbe. Janë organizuar në shtabe lokale, shefe termat komandant, termi shtab, në gjuhën ndërkombëtare, në gjuhën ushtarake, ndërkombëtare, ka peshë të madhe. Mirë po, në nivelin organizativ të UÇK-s dhe qytetarëve të Kosovës, na e dim më së miri dhe e din edhe bashkia ndërkombëtare se ka një simbolik brenda që nuk mund të ketë karakterin e një strukturë organizative që krijon arkiva dhe dosje. Prandaj, kjo tendencë, zotit Beslimi, se pas ka arrit një marveshje për të hapur arkivat e UÇK-s, është tejet fiktive. Qartë, po, si pas jush, zotit Berisha, pse i duhet të Beogradit arkivat e UÇK-s? Unë po mendoj se, shife, Beogradit në kanë zjerë punë që nga viti kur u miratua jo raporti Dick Martin në këshillën e Europës. Që nga atëherë në ka kriju një kauz me atë shtëpi në verdhë atje, dhe ka që orientu edhe diplomacinë dhe politikën tonë, edhe faktikisht ka rritë të përzi edhe nga brenda vetë Kosovën. Nëse tani ajo po pretendon të krijoj një alibi tjetër, një kauz tjetër, në raport me të pagjeturit dhe pretendimet e veta, që t'ja krijoj edhe një pengjes, t'ja krijoj Kosovës edhe një dezorientim atje, për gjoja arkiva dhe për gjoja për dosje. Unë jam konsistent në atë se njerëzit që kanë marë pushën dhe kanë luftu për liri, nuk kanë pas në i tradit apo kultur në krimin as memorjeve historiket luftës dhe as të dosjeve. Na mund flasim për bloqë shënimësh të studentëve të angazhur në luft, mund flasim për zona ku lufta është organizuar nga oficer ushtarak dhe aty mund të flitet për ndoj vendim, ndoj urdhër përsur, ndoj hartë luftarake të tjera, por të pretendohet për një arkiv, shënime, shëkutadim, në qëfar pretendime kanë serbë, kjo është tjeshtë edhe një kauz për të qëventur procesin, ashtu si që kanë bërë me shpin e verë. Qartë. Ky qëndrimi, zotit Beslimi, mua po më asocion vetëm qofë se në ka pretendojnë në një par arkive që është kryu atje me deponimet edhe të prokurorve serbë, edhe të bashkëpunëtorve tyre në ratë të shqiptarve, që kanë pas për synim akuzimin e ushtrisë lindarë të Kosovës apo individve të saktur për vrasjet e supozuara. Këto nëse vërtet kanë do të organizohen arkiva dhe doset tila, atërë këto në atë fazë jënë bë ekskluzivit nga prania ushtarake dhe civile ndërkombëtare në Kosovë, si që kanë qenë Urmiku, me vone Ureksi, apo mekanizmat cuktuar të këfurit. Zotri Berisha, avokatët, po këtë